Arbi e Galliu, Arbi mi mbroma. Mi mbrëma, a dash. Çfarë mund të themi për situatën brenda kampit të djathtë? Pritet një dorëgjë zotit Basha sot apo jo? Unë nuk mund të flas për dorëgjë sot, nesër apo kurdo. Unë di të them që brenda kampit të Partisë Demokratike janë duke u zhvilluar në mënyrë dinamike ose është duke zhvilluar në mënyrë dinamike një proces i cili besoj që ka në thelb situatën reale të gjithë opozitës. Partia Demokratike së bashku me atë pjesë të demokratëve që janë bashkuar foltores janë të kuru ndjeshëm nga rezultati zgjedhjeve në datës 25 prill të 2021-it, ku kalkuloheshin tek rreth 55% e shqiptarëve. Sot jemi në një situatë rreth 25%. Pra qytetarët, elektorati gri po ashtu, ka refuzuar dhe ka, në thojnë, zadëshkuar të djathën shqiptare, opozitën shqiptare, si alternativ qeverisëse, dhe kjo duk në zgjedhjet e 6 marsit. Në këtë kontekst, ne si grup parlamentar, por edhe strukturat e Partisë Demokratike janë duke analizuar, kanë kërkuar, kanë marrë në shqyrtim situatën, duke kërkuar një hapas të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha, së bashku besoj dhe me leadershipin e grupimit tjetër të foltores, në mënyrë që t'i hapet të rrugë në këtë lloj mënyre një gare të, do të thoja, të ndershme, korekte, midis demokratëve, sipas parimit një antar një vot për çdo që dëshiron të udhëheqë Partitë Demokratike drejt rikthimit në pushtet. Dhe duket qartë tashmë që as zoti Basha, por unë do të thoj as zoti Berisha, nuk mund të marri votën e elektoratit gri për ta rikthyer Partitë Demokratike në pushtet. Unë i bëj dhe një thirrje leadershipit, apo qoftë kryetarit Basha dhe qoftë zotit Berisha, të shkojnë për të interesave personale, për t'i dhënë të djathës shqiptare, qytetarisë, këtij vendi që ka nevojë për një opozitë gjithmonë më të fortë përballë kësaj qeverisje që nuk kurson asgjë për të përfituar apo në raport me korrupsionin, të reflektojnë dhe t'i hapin rrugë asaj që gjithë demokratët e duan. Dikush guxon ta thotë, dikush nuk guxon, por të gjithë e duan që në PD të ketë leadership për tej të shkuarës, që është, po themi, çfarë ka ndodhur më tani midis zotit Berisha dhe zotit Basha. Ndërkohë, zoti Agaliu, nëse nuk ndërmerret një akt dorëheqje nga ana e zotit Basha, cilat janë nisma që ju do të nërmerni si grup parlamentar? Keni thënë që do të merni masa, po çfarë do të thotë? Unë nuk di të them në këtë moment nisma, të është një proces që ka ndodhur, unë preferoj dhe i qëndroj në mënyrë pa diskutuar që diskutimet bëhen në brenda institucionit partisë, refuzoj dhe nuk bëj pjesë nga ata politikan apo individ që problemin e shtëpisë trajtojnë jashtë ambienteve ku duhet trajtuar. Kështu që i bëj thirrje çdo demokrati që është pjesë e këtij procesi të japi kontributin e tij brenda selisë së Partisë Demokratike. Nuk e shikoj të arsyeshme, të logjikshme presionet që mund të bëhen nga palë të ndryshme, por pa tjetër që kjo zgjidhje shkon për këtyre dy individve. Pra kemi tashmë zotin Basha që dihet se si kanë ecur situatat, kemi nga nga tjetë zoti Berisha që unë besoj që një person, një politikan si zoti Berisha me non gratat në krye të sjelli qeverin, të sjelli në qeveri Partinë Demokratike, kështu që e shoftë pa mundur, qoftë njërin, qoftë tjetrin, të bëjnë ndryshimin e madhë. Kështu që një hapas duhet nga të dy, duke i hapu rrugtimit të një gare të ndershme, korekte, për të risjell shpresën e demokratëve, për të cilë Partinë Demokratike në i qeverisje. Me gjitha të Arbin edhe në deklaratat publike që ka bërë zoti Basha, në asim moment a i nuk e ka përmëndur fjallën dorëheqe. Realisht edhe nga kontakte që ndoshtë e ju keni patur, do dorëhiqet apo është duke menduar ende? Zoti Basha ka, unë ditë të them, jo vetëm në atë që kam dëgjuar publikisht, por edhe në mbledhjet që ne kemi shvilluar, ka thënë tekstualisht që jap
çdo gjë, ofroj çdo gjë në po themi në funksion të bashkimit të demokratëve. Dhe kur thuhet çdo gjë, patjetër dhe dorëheqja është pjesë e kësaj. Unë e gjykoj që Zoti Basha ka dorëheqjen, po themi në tavolinë, e ka të servirur, por patjetër dorëheqja e tij duhet besoj unë duhet të vlejë dhe si një akt thirrje për palën tjetër, la ta quajmë kampin tjetër, ta quajmë si të dëshirojmë, në mënyrë që të ketë ende një lloj treshe për të vijuar të bashkuar përpara. Pra është momenti të dalim për te interesave të caktuara. Unë e them edhe një herë, është e pamundur që Partia Demokratike të vinë në pushtet, qoftë vetëm nga Zoti Basha apo qoftë nga Zoti Berisha, për të gjithë ato çka kanë kaluar në të shkuarën e tyre dhe që mbajmë supe. Sigurisht edhe tek veprat çalojmë gjithmonë kur bëhet fjalë për të ndërmarrë diçka si akt, këtu politika është disi evonuar apo e menduar. Gjithsesi zoti Agalliu, ju jeni pro çeljes së një gare brenda Partisë Demokratike për leadershipin dhe nëse keni një emër për propozuar, kë mendoni? Është shpejt të flasim për emra, nuk di të them, personalisht jam pro garës, nuk besoj që ka të ardhme Partia Demokratike apo asnjë parti tjetër nëse nuk ka një garë reale dhe fatkeqësisht më lejoni të them në këto 30 vite, në Partinë Demokratike nuk ka patur gara reale. Ku më shumë, ku më pak, kanë qenë të orientuara, kanë qenë parti kryetarësh, fatkeqësisht në Shqipëri, qoftë majtas, qoftë djathas, ne dimë që ka parti kryetarësh, parti që nuk i dilë dot kryetarit kundër, sepse të po themi nxjerr jashtë lojë, ta quajmë në këtë lloj terminologjie. Kjo është fatkeqësi e kësaj shoqërie, gjë që duhet të ndryshoj, mendimi ndryshe, duhet të jetë i mirëpritur, hapja e partisë është domosdoshmëri për një Shqipëri më demokratike, më të mirë, një Shqipëri që inspiron bashkimin evropian. Fatkeqësisht në Shqipëri nuk ka ndodhur këto. As nga zoti Berisha kur ka qenë kryetar partie, nuk mund ta mohojmë të fakt që ka qenë parti kryetari, as nga zoti Basha në shumicën e rasteve, po kështu dhe majtas ne mund të shikojmë dhe Partia Socialiste ka të njëjtin problem, e thon të gjithë ata që janë brenda saj, por pa dashur të hynë analistët e tillë, në Shqipëri ka munguar realisht një parti e hapur, por kemi parti kryetarësh deri më sot. Arbi po ja bëj pak ndryshe edhe pyetjen e fundit. Cili duhet jetë identikiti i kryetarit të ri të Partisë Demokratike ose kandidatit? Çdo individ që votohet nga Partia Demokratike, nga antarësia e Partisë Demokratike, është ai që plotëson kriteret. Unë për mua kriteri bazë është vot besimi në antarësinë e Partisë Demokratike, por ama një proces i ndershëm dhe korrekt, jo proces i manipuluar apo proces e cilat jemi mësuar të shojmë rëndomt. Identikiti unë do toja personazhet të cilat kanë sa më pak ngarkesa, por përfaqësojnë të ardhmen. Mirë, zoti Agalliu, shumë faleminderit që ishit me ne, drejt për së drejti në Studio Live në këto momente. Faleminderit edhe ju për ftesën.